E mora fatosën dhe thash, sa bëni kështu, pse nuk bëjmë një gjë, i thash. Unë të marr ty, marr dhe Berishën intervista veç e veç dhe i fus brenda një emisioni dhe të kuptohet çfarë është. Jo, tha se çaj jam unë tha ti bëjmë kështu tha. Ik tha thuaj Berishës po është burr dali tha debat. Thash po ja them, po s'besoj se del. E mora në telefon Berishën, tha po të pres mas dite, ishte mas dite, zakonisht gjithmonë ai pristen pranit një personi tretë si për ta për të mos qenë vetëm për vetëm. Që mos kishte atë ditë ishte vetëm. I thash fola me nanën, tha kështu. Plotësisht dakord tha. Tha plotësisht dakord, s'po e besoja. U ktheva në shtëpi, i thash ta bëj publik Berishës, tha po, tha mund ta bësh nesër paradite. I them nanos, por thot nano bëj publik që tani. I thash s'po e prish. Të nesër në mëngjes e bëra publike në media, Berisha doli në konferencë shtypi një orë më mbrapa, nano dha një deklarat, u bë shumë e thjesht. Atë javë pastaj sepse ka qenë shtunë, mos gaboj, debati ishte lëm për tentën. Ishte një javë që fillojmë kapi ankthe, thash po sikur të smurem, po sikur të në atë kohë nuk shifej numri i telefonit kur të binte, dhe çdo telefon që mbinte nga të paktat telefona që qarkullonin edhe në atë kohë, e kapja me frikë se thoshat po ma anullon njëri nga ato dy. Jo, nuk anulluan pastaj dhe edhe që ka qenë dhe që ky momenti kur ata do të ishte patjetër. E para ishin dy njerëz të formuar. E dytë ishin dy njerëz shumë karizmatik. Shikoj, karizma tyre njerëzve nuk përsëritet më në politikë, se s'mund më, nuk vjen.